Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Krujë në vijim të punës për lokalizimin dhe venjen në pranga të shtetasve të shpallur në kërkim. Si rezultati bashkëpunimit me Interpol, në kuadër të operacionit të koduar Trieste, kapën në flagrancë shtetasin me inicialet, në dë 31 vjeç banues në Krujë. Gjukata apeli Trieste në Itali mësohet se ka dënuar këtë shtetas me 8 vjet e 4 muaj e 10 ditë burg për veprën penale vjedhje në rrethana rënduese, nga të cilat i ka mbetur për të kryer 7 vjet e 7 muaj e 20 ditë. Në bashkëpunim me Interpol Tirana vijon puna për ekstradimin e tij drejt Italisë. Materialet i kaluan prokurorisë rreth gjyqësor Krujë për veprimet të mëtejshme.